Cucu, no najeme, cucu, no najeme. Ma vredi ogli nono sletto di tramo slujme to. Qa kishke? O, Abdullah, ngojete nonën tonë lejnë e tra. Uj, mami nuk e ka me B, me B Abdullah, po e ka me V. Abdullah, se këta me V e në matral. Unë e di se vetë a kom lënë, po diqysh, ma letë, po mjenë me tonë me B. Abdullah, po mjenë diqysh. Ma, ngojete nonën tonë. Lej letra, se se në zbim këtu. Këtu këtu, veç ku më rgjit lujnë, këtë skart lujnë me letra. Aha, po qëta këtë skart bujnë pare shumë, a ki pa? Këtë me të malë të cifër, këtë si ma në gupa, si fajdëgji, si këtë fajdëgji të fort janë. Kuku, e po kështë të mësoj ty me lujtë, haj! Të komuna e mësu. Kume të komuna? Në komunë Prishtinës, ju mësu kërim kënë të dojtë Prishtina, e dirë? Jo s'pe disha. I kam instalu do aparato, nuk mund mi arxhu për 1000 euro. Ishte 1 euro, certifikat, ekstrakt, certifikat, ekstrakt. Qa t'ju mësu? Haj be ngo nonën tone. Qëre, se kërkush kockës nuk ja ka pajrin. Lej letrat, që u djali jam puna na i sen? Gjoje një pun. A gjdil, gjallë në bënë, djali mirë bënë. Uj, mami nuk punaj për 300 euro, e normal mas pare. E para dhe dyta. Par gjallë nuk më më në Kosova, e normal ke? Ku? Arnja, për më premton në diçka pra, heq mos punovis diçka e premton. Premton që të monë nuk ljum kocë. A që të ljo, nuk pulluj ma kocë, nuk o kocë, po kumore. Kumore, ha? Edhe nuk lluj, po vesh me një kocë. Hajde, kitë kushtë të ti plëcon të nona jote. Besa? Që besa? Nëse ma e besën që vesh një ljoj, kam qef di qysh, shpirti më djek, oj mami të lukëti më djek, vesh një e me lujt një ljoj me kockarin matë malë në Kosovë. A je sigurt? Njo po njo të fort. Ja fitoj unë në zirna, janë zirë taj. A ma me ma gjithë, veç kampionin e kockarve në Kosovë nëse mu në ma gjithë. A di cilë është taj? E di. A i me stapirë. Hamdia. A i me stapirë. Ha qish? Hamdia komin se je ka do në mu bo si Hamdia te mu për peshore. Ju për mami musë po unë e muj edhe Hamdien, Hamdien me stapirë. E muj ven. Hajde Djordje, që unë ty po të qëj. A dhe veç edhe ti me më premtu që i len. Sama në vëzdore? A je sigur, mami? Po, bufin. Po, që nonëm? Qashtë. Mami, mami. Lej letrat, Djoljen. A, vishë qashtë. Lej, që i koj letrat e vita. Qashtu, hajde me nonë, nona që në ty. Masi pelem, edhe nuk ljumë, hajde. Hajde, Djoljen. Hamdi! A, Hamdi, snajperisti! Kusho? Ma gribja jam, që na konë bashkë në klasën e parë, që te ki ngjel. Kush ka ngjel? Nej, se dhe, unë këm ngjel e ti ki përsërit. Unë jam ma gribja bilim thyrshe, ma gim thyrshe. Edhe avdulloj. Hajde. Hajde. Hamdi, kjo është djali jem Abdullahi. Oj, mami, jo me B, me V, se këta me V janë matral. Abdullahi. Abdullah, kjo është... Me V, Abdullahi. Kjo është Hamdia. Kjo Hamdi kockore. Kjo Hamdi snajperisti. Kjo është Hamdi këmërgjia. Kjo është Hamdi fajdëgjia. Kjo në gjendje, 1 euro të ashtë në fojde. Ko, që mërë për 1 euros? Ti mërë 10 cent mujë. Kjo është Hamdia që e kom pasë në klasë po. Kjo në, për 1 euro në fojde në në vetë peshtika. Shuj se i ka tek nëna. O falë, në është allë në gjenet. Hamdin unë e kom pasë shokë klasë në klasë po. Edhe kjo ka ngjelë. Kush? Ja, unë e kom ngjelë. Kjo ka përsëritë. Hamdi, jo mërë të ti me më një mu, se që kjo djali e, ja ka një erën, pak si në hopat parë di që shkurot të kockës, jo mërë që ti mjës të gu këtina, që shë kocka e teko kocka, edhe më ka thonë, ka premtu që ka melonë, nëse une e takoj me kampionin e këmërgjive, edhe kampioni e ti, e puna, që e falë një tash. Abdullah, a ke lujti? Herën e parë hapat e parë të kockës i ku marrë para komunës Prishtinës, kërë janë të aparatat më në tumat, e?
Me kanë erdhën, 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 e njekësha. Certifikat ekstrakt, certifikat ekstrakt. Kanë erdhën, shke ke dura, ka dherë. Tak, tak, certifikat. Abdullah, kështë e djali i mirë. Ka nevoj ti këtu me lutë në mu. Oshtë e vërtetë, dhe unë e pitho momit jam se kocka, kocka shpirt jam, kocka në shpirt e kam. Unë e po kam qef me lutë një loj me kampionin e Kosovës, në kocka, vish me ta bu një pytje, në fillem po du me pytje. A bo me ta bu një pytje? Urna? Se unë e përsho pak këtë investime këto, e doshta me ta bu një pytje, ti si kockari maj malë në Kosovë, pse je qëto? O birë, kocka qështu e ka? Janë qytet, janë shatarë.